Psaltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 58. Në fund, mos e prish nga Davidi, për një mbishkrim në shtyllë, kur Sauli dërgoi t'i ruanin shtëpinë e tij për ta vrarë. Shpëton prej armiqve të mi, o Perëndi, dhe çlirom nga ata që janë ngritur kundër meje. Çlirom prej atyre që punojnë pa udhësinë, edhe prej njerëzve gjakatar, shpëton. Sepse ja tek ngritëm prit për shpirtin tim, të fortët u sulën kundër meje, jo për paudhësin time, as për mëkatin tim, o Zot. Eca në jetë pa bërë paudhësi dhe silesha me drejtësi, ngrihu që të më takosh edhe shiko. Dhe ti, o Zot i fuqive, Perëndia i Izraelit, shpejto për të vizituar të gjitha kombet, Moski dhe mshuri për gjitha ta që punojnë pa udhësin. Kthehen në mbrëmje, lehin si qenë edhe rethojnë qytetin. Ja tek nxjerrin fjalë prej gojës së tyre dhe shpat ka në buzët e tyre, sepse kush i dëgjon? Dhe ti, o Zot, do të qeshësh me ta, do t'i turpërosh gjithë kombet. Fuqin time, te ti kam për ta vendosur, se ti, o Perëndi, je përkrahësi im. O Perëndia im, mëshira jote do të marri. Perëndia im do të më tregoj për armiqt e mi. Mos i vrit ata që të mos e harojnë ligjin tënd. Shpërndaj ata me fuqin tënde, edhe rëzoj fort për dhe, o Zot, mbrojtësi im. Për mëkatin e gojës së tyre, për fjalët e buzëve të tyre dhe u zënçin në krenarin e tyre. Edhe prej mallkimit e prej gënjeshtrës do të bëhen të njohur në shkatërimin e tyre. Në zemratën e shkatërimit edhe nuk do t'jenë më. Edhe do të marrin vesh se Perëndia zotëron Jakovin, gjithë anët e dheut. Kthehen në mbrëmje edhe lehin si qenë. Edhe rrethoi në qytetin. Ata do të sillen andej këndej për të ngrënë, edhe në mos u ngopshin do të ankohen. Po unë do të këndoj për fuqinë tënde, e në mëngjes do të ngazëllohem për përdëllimin tënd, se u bëre mbrojtësi im dhe streha ime në ditën e shtrëngimit tim. Ndihma ime je. Ty do të të psal, sepse ti, o Perëndi, je përkrahësim, Perëndia im, përdëllimi im. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 58.